Atë ngacmuam pak duke e pyetur për konkurrencën dhe përkrahjen që ka pranuar prej kolegëve. Ka edhe s'ka, po tash këqyre, kështu halal me këqyrë ti you working for yourself, edhe normal që nashta xhelozon dikush, po nuk do me thonë për qatë xhelozi diqysh mos me ngrit vetë, nuk po di që me përshu mas miri. Amo xhelozi ka, veç ti kur nuk do të munoj, no matter what, gjithë me luftu, me munu, me provu, me përkrah njëni tjetërin, pse jo, mas miri është me bashkëpunu, me përkrah njëni tjetërin, se më shty me thonë, qëre këty, kë, qëre aj, apo din, nuk ka mirë, besoj unë e tash. Po që shtu i ki gjithkon edhe në punë normale, I think teamwork është ma mirë, me bashkëpunu, me supportu njëni tjetërin. Përkrah, sidomos studio jam, unë ka përkrah, ku kum punu me njerëz, unë kam përkrah gjithë. Normal edhe njerëz, që më thonë, tujt, unë kam përkrah.